Mirater, përshëndetje të gjithëve dhe faleminderit për pranin tuaj në këtë takim timin të parë me ju si Ministri i Drejtësisë. U kisha premtuar që shumë shpet do të takohemi për punë dhe ja ku jemi sot bashkarisht duke filluar procesin e transparencës me publikun për punën e njësisë re antikorrupsion të Ministrit Drejtësisë. Ky proces do të vazhdojë deri në fund mandatit ton të tretë dhe do të jetë një proces transparent, kapilar, profesional dhe me integritet të plot dhe me tolerancë zero ndaj kujdo që do të na dalë përpara. Rasti i sotëm, që po e përcjell para jush, është një nga 5 rastet e para, të cilin e kam zgjedhur dhe e kam ndarë nga tjerët, sepse lidhet me një qytetar që nuk ka heshtur. Nuk ka pranuar t'i japë rishfet, nuk i është nështruar tatxhimi merit që i kërkonte bekajet dhe që meriton gjithë mirënjohjen time dhe qeverisë shqiptare dhe të kryeministrit Edi Rama. Është shembulli që duhet ndjekur nga gjithë qytetarët dhe bizneset Shqipëri. Të mos heshtin për para të gjimimerve me vullë shteti, që u dërgojnë edhe fjalë, nesër hajda andej vla, kalon një erë sila atë plaqë. Ne në takon të aprovojmë me forcën e shembulit tonë dhe fakteve se qytetarët jo vetëm që nuk duhet kemë frikë të denoncojnë tatxhimët strukur qosheve të zyrave të shtetit, por duhet ta bëjnë këtë të bindur se na kanë në krah deri në fund. Mos heshtni, sepse heshtja është mbështetje për ta, ndërkohë që fjala është rreshtim kundër tyre. Fjalët e thona, ankesat e bëra, qarjet dhe sharjet mbasi ke paguar rishfetin, janë legjitime nga pikpamja humane. Por nuk janë të denja nga pikpamja qytetare, nuk janë të denja nga pikpamja demokratike dhe as nga pikpamja prindrore. Sepse kemi përgjegjësi dhe për vendin që po ju trashëgojmë fëmijëve tanë, dhe nëse zgjatet zinxhiri i heshtjes, zgjatet edhe litari, që sot është në këmbët e prindërve dhe nesër do të jetë në këmbët e fëmijëve tanë. Po ju sjell rastin për cilin fola pak më sipër. Qytetari është vendosur në presion nga disa inspektor të AKU-s në Fier, por nuk ka rënë prej presionit, nuk ka pranuar të paguaj. Qytetari u është kundër përgjigjur tatxhimëve të AKU-s në Fier, që e kanë gjobitur me vulën e institucionit shtetëror duke lajmëruar njësin antikorupcion. Dhe ne me njëherë jemi vënë në dispozicion dhe sot gjobënsit me masken e shtetit, por që nuk përfaqësojnë shtetin dhe shtetarin, nuk përfaqësojnë as pak qeverinë e Shqipërisë, nuk përfaqësojnë këtë shumicë qeverisë dhe besimin e dhënë 3 herë me radhë nga qytetarët, do t'u duhet përballen me drejtësinë dhe ma besoni nuk do ta kenë të lehtë. Nuk mbaron me kaq. Do të vendosin kallëzim edhe drejtuesin e tyre, si person në DNI të paktën. Sepse drejtuesit e këtyre agjensive dhe këtyre institucioneve nuk mund të bëjnë të paditurin për veprimet e këtyre inspektorëve. Nuk po akuzoj këtu drejtuesin, sepse drejtuesit jo domosdoshmërisht janë pjesë e këtyre gjobave të dhunshme, por sepse drejtuesit duhet ta dinë në kohë reale veprimtarinë e këtyre inspektorëve në teren dhe duhet marrin informacion të argumentuar për çdo gjob që vihet, për proporcionalitetin e tyre në raport me aktivitetin tregtar që ushtrohet dhe shkeljen e bërë. Mua nuk më rezulton në rastin konkret në këtë institucion të ketë një praktik argumentimi të gjobave që ju vjen njerëzve. Ne disponojmë prova bindëse dhe gjithë arsyetimin profesional se këto inspektor do duhet përgjigjen për para ligjit, do me thonë për para prokurorisë. Ama nga ana tjetër, duhet theksuar se pa qytetarin, kjo nuk do t'ishte bërë e mundur.
për të respektuar procedurën hetimore dhe për të mos e paraqyquar hetimin e mëtejshëm të rastit në fjalë nga prokuroria, po mjaftojmë me faktin se ngjarja ka ndodhur në datat 14 dhe 15/9/2021 në Fier. Është shoqëruar dhe me pamje filmike dhe inspektorët e kallëzuar janë me emër dhe mbi emër në kallëzimin që do t'i dërgohet prokurorisë. Uroj që prokuroria të vijë më njëherë në lëvizje për t'i treguar atij qytetari se zëri i tij respektohet dhe është i padiskutueshëm në prani të provave. Kam një thirrje shumë sinqert për gjithë qytetarët. Mos u nështroni. Na vinin provë. Na sfidoni me zërin tuaj dhe nëse ne nuk do t'ju përgjigjemi, atëherë patjetër që ju keni të drejtë të riktheheni te ankesat, te kritikat, te qarjet, te mallkimet, pasi ju a kanë marrë lekët. Ju a bëj këtë thirrje qytetarëve që ankohen për mjekët, për hipotekën, për legalizimet, për pyjet, për mjedisin, për faturat, për policinë dhe për çdo lloj inspektori në territor. Kjo është një betejë që ne mund ta fitojmë, por nuk e fitojmë dot pa qytetarët. Duhet të jemi bashkë, sepse halli i njërit për jush sot, nesër bëhet dhe halli i tjetrit. Tjetrit e kështu me radhë. Dhe këto shushunja, këta tajxhim ymer që kërkojnë bekajete fryhen me vulën e shtetit e me punën, e djersën e gjakun tuaj. Së bashku unë jam i bindur që ne mund t'ja dalim. Po ju kujtoj se në platformën e bashkëqeverisjes, që tashmë është me ligj, Shqipëria që duam pikalë, keni mundësinë që me një klik të na njoftoni dhe ne e ruajmë deri në fund identitetin tuaj. Dhe kjo është arsyeja që unë, me gjithë dëshirën e madhe për ta falenderuar me emër dhe mbi emër atë qytetar, nuk e bëj dot. Por do ta falenderoj sot që dosja është gati dhe që po e dërgojmë prokurori. Dhe nëse do ma lejoj, me shumë kënaqësi, do ta bëj një foto me të ditën që drejtësia do ta thotë fjalën e saj për këtë rast. Unë jam i bindur se puna jonë sapo ka filluar. Dhe njësia antikorupcion pranë Ministrisë Drejtësisë ka në punë sipër shumë raste. Dhe unë jam i bindur që në takimin e radhës të martën që vjen, takimi do të jetë për hipotekën dhe për legalizimet, por jo vetëm. Raste konkrete, praktika abuzive konkrete që do të kenë të njëjtin fat si kjo dosje, do t'i dorëzohen prokurorisë Republikës dhe SPAK-ut për të vazhduar ata me pjesën e hetimit deri në ndëshkimin e këtyre zyrtarëve, e këtyre shushunjave, e këtyre njerëzve të strugur, këtyre qosheve të zyrave të shtetit, që janë aty jo për të shërbyer qytetarit, po për xhepat e tyre. Nga sot, çdo zyrtar i këtij shteti, në çdo pjesë të territorit, nga veriu në jug, nga lindja në perëndim, do duhet ta di se qytetarët nga sot kanë një zë të tyre, dhe që i kontrollojnë veprimtarinë e tyre dhe shërbimet që ata ju kërkojnë direkt nga telefoni i tyre. Detyra jonë si njësi antikorrupsion është t'i çojmë deri në fund këto raste. Shumë faleminderit për vëmendjen. Kam në dispozicion kohë për 2-3 pyetje, pasi në orën 1:30 do të duhet të jem në komisionin e ligjeve pastaj për të mbrojtur buxhetin e Ministrisë së Drejtësisë. Por gjithsesi jam në dispozicionin tuaj për disa pyetje të shkurtra. Apo janë të freskët me ardhin tuaj? Dhe treta,
Ka shumë të ndyrë të gjëra në ministrë e qëllimit të ministri për luftën e korrupsion. Ka patur dhe deklaratë në kësau në paraqe e uet, i cila ka kanë në gjyqtarësh, prokurorësh, apo institucionesh të jarë në shtetërore, por në asë një rast nuk kemi parë që vjenë për të Pse dhe në besojnë? Falenderoj për pyetjen dhe për mundësin që më jep të shpreh qëndrimin dhe vizionin tim në kryet kësaj ministrie dhe si koordinator kombëtar I luftës kundër korrupsionit. Së pari, është me vend pyetja juaj pse duhet ju besojmë, zoti ministër, se këtë radhë do të jetë ndryshe. Po, duhet besoni, sepse në tërë ushtrimin e aktivitetit tim si koordinator kombëtar kundër korrupsionit, do të flas me raste konkrete dhe me masa konkrete. Dy instrumentat që më jep ligji, kallëzimi penal në prokurori, kur shkelja ka elementet e veprës penale, dhe masat disiplinore në rrafshin administrativ, kur shkelja nuk përbën vepër penale, do të jenë dy mekanizma që në çdo dalje timën, me raste konkrete dhe me masa konkrete, do t'ua bëj prezent ju si media. Pra, në transparencë të plot me ju dhe me publikun. Sepse në fund të ditës, çdo shkelje që denoncohet, çdo ankesë që vjen në njësinë antikorrupsion, kërkohet rezultati, produkti. Dhe nga kjo strukturë priten dy produkte. Nëse shkelja është administrative dhe e përsëritur në punësit shtetëror dhe publik, do t'i nështrohen masave disiplinore për shkeljet që ata bëjnë, dhe nëse ka elemente veprës penale, do t'i drejtohen prokurorisë, siç po bëjmë konkretisht dhe sot. Lidhur me rastet, unë dua ta lidh me miratimin e vendimit Këshillit Ministrave për krijimin e njësisë antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë. Për para hyrës fuqit vendimit Këshillit Ministrave, në njësinë antikorrupsion ishin në proces 215 raste. Dhe që një pjesë janë trajtuar, një pjesë janë proces. Pas miratimit të vendimit Këshillit Ministrave, i cili ka hyrë në fuqi me 27 tetor 2021 për krijimin e njësisë antikorrupsion dhe të rjetit koordinatorëve kundër korrupsionit në Ministrinë e Drejtësisë, aktualisht në këtë njësi kanë ardhur 248 denoncime që përfshin hipotekën, legalizimet, Agjencinë Kombëtare të Burimeve Natyrore, Drejtorinë e Përgjithshme të Doganave, Autoritetin Kombëtar të Ushqimit, Inspektoriatin për Mbrojtjen e Territorit dhe shumë agjenci të tjera. Pra, janë 248 denoncime të ardhura vetëm pas datës 27 tetor 2021, datë në të cilën ka filluar funksionimin njësia antikorrupsion Ministrinë e Drejtësisë. Gjë që tregon që qytetarët, le të themi, kanë zgjedhur këtë dritare për të denoncuar rastet dhe praktikat abuzive në administratën publike. Dua t'i kthem edhe një herë fillimit. Po, unë si ministri I drejtësisë, si koordinator kombëtar I luftës kundër korrupsionit dhe drejtoria antikorrupsion në këtë ministri, do të flasim vetëm me vepra në përmjet atyre mekanizmave që nga ka dhënë ligji. Po falemderit për pyetjen, zoti Bajrami. Njësia antikorrupsion është një nga mekanizmat, një nga dritaret që qytetarët kanë në dispozicion për të denoncuar rastet dhe praktikat abuzive në administratën publike. Sigurisht që kanë gjithë të drejtën të drejtohen agjensive lizbatuze dhe në këtë rast prokurorisë dhe spakut, kur ata mendojnë se ndodhen për para një vepre penale, por kjo njësi nuk trajton thjesht dhe vetëm rastet që futen në suazën e një vepre penale. Ne trajtojmë të gjitha praktikat abuzive, që jo domosdoshmërisht mund të jenë të natyrës penale në administratën publike. Dhe ne jemi njëra nga dritaret, nga zarfat që ka mundësinë ku qytetari ta hedhë ankesën e vet. Dhe maja,
mund të gjithë konstruktivin publik për hartën qytësore, është nga jush dhe nga i zotit Sheu, sepse dhe punë tuaj jeni fi super teritori i Republikës Shqipërisë, po vetëm në më pak se sa një javë ka kaq shumë denoncime kishin e të ka diçka që nuk funksionon në administratën shtetërore, se do i marrin ato të nga sot, po ta kanë më shumë se 8 vjet kushtet. Faleminderit Arsen për pyetjet. Në fakt pyetja e parë është drejt për drejti për mua, por dhe pyetja për drejtorin e antikorrupsionit një pjesë e vogël më përket mua ta jap përgjigjen, lidhur me kohëzgjatjen dy mandatet tona, lidhur me ardhen gjyqësore. Dua të bëj me dije për opinionin publik. Ne kemi marrë një dokument pune lidhur me ardhen gjyqësore nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Kam ngritur një grup pune në Ministrinë e Drejtësisë edhe një grup pune në Këshillin e Lartë Gjyqësor, të cilët në nivel teknik po adresojnë ato problematika që ne si ministri kemi ngritur për ardhmen dhe që shumë shpejt ky grup i përbashkët pune do të bëj gati një draft të përbashkët të hartës gjyqësore, të cilën sipas ligjit do ta prezantojmë bashkarisht me kryetaren e Këshillit Lartë Gjyqësor për t'ia nënshtruar konsultimit publik me prokurorinë e përgjithshme, me Këshillin e Lartë Prokurorisë, me Ministrinë e Financave dhe me grupet e interesit. Dhe këtu kam parasysh komunitetin e gjyqtarëve, prokurorëve dhe të avokatëve. Është një proces që na detyron ligji numër 98 i vitit 2016 për organizimin dhe funksionimin e sistemit gjyqësor Republikën e Shqipërisë, por çdo gjë në kohën e duhur. Lidhur me pyetjen që kishit për drejtorin antikorrupsioni dhe që drejtori do të përgjigjet vetë, po është e vërtet, jemi në mandatin e tretë tonin qeverisës dhe kemi gjatë tyre 8 viteve të gjithë mekanizmat e duhur në kuadrin rregullator për ta luftuar korrupsionin. Sigurisht edhe vetë jemi të pakënaqur me rezultatet e kësaj lufte kundër korrupsionit në administratën publike, por kjo nuk do të thotë dhe nuk na pengon që ne sot nëpërmjet një instrumenti të ri dhe një mekanizmi të ri që është njësi antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë, të mos e çojmë në një standard tjetër luftën kundër korrupsionit në administratën publike. Është një betejë që nuk luftohet në një ditë, nuk bëhet me fushata, është një betejë që vazhdon ditë për ditë, deri në krijimin dhe konsolidimin e një administrate në shërbim qytetarëve. Dhe ligji bashkëqeverisjes, portali Shqipëria që duam.al dhe njësi antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë është një mekanizëm ligjor për ta adresuar si duhet këtë betejë. Po faleminderit zonja Lala për pyetjet. Në fakt pyetjen e dytë në lidhje me këtë shqetësimin që ju ngritët po e marë në cilësinë e koordinatorit kombëtar kundër korrupsionit si shqetësim që vjen nga një qytetar që e ka ngritur këtë ankesë, lidhur me pyetjen e parë me sistemin e drejtësisë. Ju e dini tashmë që reforma në sistemin e drejtësisë dhe vettingu si bazamenti i kësaj reforme, si thelbi i kësaj reforme, u ndërmor për shkak të degradimit të sistemit gjyqësor. Por sot kemi një realitet tjetër. Ajo që unë garantoj në këtë rast është cilësia e provave që do t'i servirim organeve të drejtësisë në lidhje me rastet që do të hetohen nga njësi antikorrupsion. Dhe do t'i ndjekim këto raste deri në trajtimin përfundimtar të tyre nga drejtësia. Detyra jonë është t'i kopsisim letrat, praktikat abuzive me fakte dhe prova, si që është edhe në rastin konkret
që ne disponojmë dhe pamje filmike për këtë rast, të cilat do t'ja vendosim në dispozicion prokurorisë, dhe pastaj drejtësia e gjendur përpara fakteve dhe provave pa kundërshtueshme e ka detyrim ligjor të rinë krah qytetarit që denoncon rastet dhe praktikat korruptive. Ndërsa lidhur me rastin që ju citoni, ne kemi marrë këtë shqetësim të qytetari përsëri nga portali i bashkëqeverisës Shqipëria që duam.al. Është një rast, le të themi, që ka marrë zgjidhje me vendim formës prerë nga gjykata të Shqipëri, pra edhe nga gjykata e lartë, dhe ju e dini që Ministria e Drejtësisë në këtë proces të bashkëpunimit ndërgjyqësor me jashtë është thjesht zbatuese e urdhimeve që japin vendimet gjyqësore, por gjithsesi rasti si ky dhe dy të tjera janë specifike dhe ne do t'i trajtojmë ndoshta me palën italiane dhe në një nivel tjetër. Shumë faleminderit dhe do kemi rastin sot një javë, unë do t'jem përsëri para jush, për raste dhe praktika të tjera që do t'i çojmë për uri, dhe do t'a bëj edhe një herë thirrjen nëpërmjet jush për qytetarët, mos hezitoni. Na vinin provë dhe denonconi rastet abuzive ndaj zyrtarëve të këtij shteti, kudo, nga veriu në jug. Për të gjitha ato problematika, për të gjitha ato raste që ju ambyllin derën, jo me forcën e ligjit, por me forcën e ryshfetit dhe të dallavereve. Na vini në provë. Edhe një herë faleminderit që ishim sot bashk, shifemi sot i javë, ju thash, për hipotekën dhe për legalizimet. Faleminderit.